A e tradhton gruan najherë? Jo. Hangsha mishin e derrit, kur? O gazepi, kur ta haksh nihet lezeti. Ju jeni? Mamuti. Mamut, selam aleyküm. Selam aleyküm, merhaba. Mamut. Mamut. Oj, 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 femër. Oj femër. Hiki më, hec më i ka. Oj në gjybe. Oj, oj, në kibe. Oj në kibe, hajde ka, oj në kibe, të hakshin thit. Nga. Koko. Mamut. Ato na kapë? Po, drejt për drejt. Okej. Mamut. Pyetja jeme sot është kjo. Po. A e tradhton gruan najherë? Jo. Hangsha mishin e derrit, kur? Ja, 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 estagfirullah. Se tradhton? Ja, ja, ja. Okej. Po ti veç sa e tradhto, ti sa e tradhtove gruan, ti u nale gruaja s'u Ajo nal. më tradhtoi mu. A, Ajo shkoi. Ajo po tradhton. Ajo shkoi, ajo shkoi, ajo shkoi, po. Nga. A ju pashini tu kalu tepër mirë, edhe ju nala për arsye se i ku jeton? Në Zvicër. Në Zvicër. Po. A çfarë dallon prej Zvicrës në Kosovë? Shumë gjana. A ti ke shku te nusja, a nusja te ti? Ajo ka ardhur. Ajo ka ardhur. Po. Ti me familje e kon atje? Po. Okej. Nusja, kur po vjen Kosovë, a pi mush kuferat më shumë se sa mi pru te ti? Për m'ja pru familjes vet? Familjes vet? Jo, jo. Ku na i bje? Familjes teme. A familjes tonë i bje për Normal, normal. Seriozisht? Pa tjetër. Unë Po unë i blej, ajo i bjen, unë i blej. A kështu te familja vet s'qën, disha që ty s'po Jo, se ka pëlqen familje, se. po, se ka familje. Okej, ngam. Cili ngoj mirë pyetjen. Ai janë si thash kjo apet. Mos e po na mbyt krejt me qeso pyetje. Është shumë e mirë. Po. Pet për pete, o gazepi, kur ta haksh nihet lezeti. La ka do, ka shkante. La flia, fli, fli. Shka, ka shtë fol diçka La keq. Ka shtë fol diçka keq. Shka, la, Flia, shka, ko- shka, shka, a di si shka me kërduki. Jo, Peta, peta, bojnë e prejnë me sakica të reshesin masë. se kërlan. Kërlan, ma qarë. Pa kone për çfarë të thonë, po. Po çfarë ke përzin, po. E qysh i thënë la kordo, kur njetë se Se pas kam nani. dëgju gjyshe të fol. Seriozisht, La pasha korona. të na thënë krelan. Ja, kërlan në diçka tjetër. E, jo, ajo është krelane për vlume. Ja. Çashtu diçka. Pet për pete, pa je me keq, pa i qet i qet mas, i qet. Veç mazën për mi, ajo është krelane për vlume. Ke kërlan, kërlan është Okej? Po. Ngam. diçka tjetër. An, rreth më rreth, si kur u shkuri, bëhet pet, por nuk ka lak nuri. Sa më se. Drejt për drejt, na e bërë goj. Ani mora shka më Që po. e merr goj E kam të zak Robert Berishën. Robert Berishën e kam të zak. E kam Robertin të zak. E, seriozisht? Po, sha, valla. A, tani jo e merr një goj këtë familje. Ja, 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 e, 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 e. Sa se era nuk e vllaqën. Jo, ja, ja, ja. Çka është ajo? Nuk ka banal. Po se di po sa bes. Ti e han me Po, se gojë di edhe s'ka ata. taj sen mor burr. Se di s'ka. Boreke bre. Ai, jo, por ja ki fut tash. Qysh ke edhe një herë? Qysh ke? Rreth më rreth. Po. Është si u shkuri, u shkuri pe dentimia që e kanë majtë. Po. Nuk është pite, por nuk është laknuri. Tash boreke, tash e tregova. Ta zemrën! Sa mirë e ke di! Ja, ja, ja. Që sa ka në Kosovë? Që një javë. Që një javë. Cila është, a më ke përcjell mu? Po, shumë. Cila është pyetja më shumë ti që të ka pëlqy? Apo e Robert Berishës? Shumë kujtohet tash. Roberti, le Roberti, ja mos u rrit më i madh s'ka është ai. Na myti krejt. Për i me e ki të Ti zak? i bën shumë. Ja, jo, ma hit. Okej, ngam. Çfarë mesazhi kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Gjithë njerëzve ju kisha dhënë mesazh mu dasht, me qu mirë, me punu, me kalu mirë, me respektu pavarësinë tonë, me dasht, mos me keq përdor. Jetoni në Na Kosovë? jemi shqiptar, duhet me mbet shqiptar, pavarësisht për rrymave të ndryshme, na duhet me qëndru shqiptar. E vërtetë është. Jo Vatikane, jo Arabie, jo Dreqnie, jo Budallaki, na jena shqiptarë. Edhe pikë, kuq e zi, qashtu duhet me mbet. Jo Kosova, jo Shqipëria, na nja jena. Nja jena. Edhe qashtu duhet me mbet, për gjithmonë. E pse kush po thotë që po shumë, jo, janë të zëra të ndryshme, jo, disa disa individ, se për për fat mirë janë disa jo, jo, individ. Ata individa na se na me ata individat. Por jo gjestit ja kanë bërë pa drejt, jo e si ja kanë bërë jo, pa drejt. Ja kam çu shpull si individ, jo si jo, si individ, po na ka dhimt krejtve. Jo, jo, s'na ka. Hasmit mi pas mësu qashtu n'derë të shpijës, A, ba, atë bish pak, atë ka eduku, që tash më qite në temë, po. atë ka eduku baba yt, që kur të hen hasmi mrena derës oborrit, mos i bjer. Mos e vraj. Absolut. Absolut. Qashtu? Me një njeri që ulesh tavolinë me hangër buk, mos e ofendo. Tavolina është e jotja. Ai është incident, ka ndodhi, ka ra, s'është mirë, absolut se nuk është mirë. Po, Edhe shka ajo shpullë e morëm 100.000 euro. Jo, ku shko, po i mur, vërtet. Ja ka ja ka ja ka shpullë 100.000 euro vëllai le të më mshoj që tash. Jo, ajo e ka qenë, jo. Ama na ka dhimt krejtve. Absolut, s'ka bo mirë, s'është e drejtë. Po s'bën me përzi këtë Kosovën, këtë popull të Kosovës. I ka ra si individ, gjestit i ka ra. E po, A e pove shka boni, shka boni stresi? A e pove shka boni stresi? U çu e mor flamurin e Kosovës edhe ja dha n'skenë. Ajo ken dashti me ba. Qashtu. Ama nuk ka pas drejt me marr flamurin e Kosovës, po mirë që e mor. Amo stresi ja dha për me ju tregu atëve që ky kesh është Kosovës nuk është i Shqipërisë. Në fakt, o kon desht pja dhoni flamur që është gjys gjys. Kuqezi, veç kuqezi. Ose kuqezi. Kuqezi. Edhe, se ajo është i joni. Na ku edhe nuse ku shkojna me marr, me flamur kuqezi shkojna me marr. A o qështu? Absolut, absolut, korrekt. Edhe, ai e boni po po. Çfarë mesazh ju kishe dhënë uh, gjithë njerëzit që kanë kqyr Big Brotherin? Ha? Ja, mos me bon dashti, mos me keqpërdor, me kqyr si duhet, jo kështu, jo të fol ashtu, jo të fol kështu. Atë një të mundej Big Brother mo, me kon të lirë, me kon pa pa mvarën, pa kurgjo, pa, ja. Pa zemrën, t'rujt Zoti e kalofsh shumë më së miri, faleminderit shumë. Ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellëm veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.